Komisioni Evropian është favorite për hapjen e kandidaturën e Shqipërisë, është objektivi i qeverisë tuaj, po, jo vetëm objektivi, por ka qenë gjithmonë një emocion i madh dhe mund t'ju konfirmoj se kur diktatura ra në Shqipëri në 90-ën, po, slogani i të gjithë shqiptarëve dhe që erdhi shumë natyrisht ishte duam një Shqipëri si gjithë Evropa. Shumë gjëra kanë ndryshuar në Shqipëri gjatë këtyre viteve, po ka një gjë që nuk ka ndryshuar, ky slogan që është një bindje, është gati një fe të cilën në Evropën ne e besojmë. Shqipëria është gjeografikisht, historikisht, ajo është në Evropë dhe nëse ka diferenca, ato janë vetëm politike dhe ne jemi aty për t'i përmbushur. Ka një numër vendesh të cilat nuk janë dakord. Ka një është për shembull rasti i presidentit Macron, se si mund t'i bini ju ata që të ndryshojnë mendim. Ka një diçka. Nuk është momenti për hyrjen e Shqipërisë në Evropë dhe këtu duhet qartësuar kjo. Është vetëm të hapim negociatat për një hyrje të Shqipërisë që do të marrë vite, do të marrë kohën që duhet, por Komisioni Evropian është deklaruar në favor dhe ka pranuar pra fillimin e negociatave, por jo hyrjen e Shqipërisë. Qui ne concerne pas directement l'Albanie, soyons aussi sincères sur ça. Cela concerne des positions plutôt internes de l'Europe par rapport à l'actualité des pays membres de l'Union européenne. Alors que l'Albanie a parcouru son chemin, ka bërë rrugën e saj, nëse Komisioni është shprehur për hapjen e negociatave, është të gjithë ekspertët të cilët e ndjekin punimet dhe evoluimet që ka bërë dhe që janë përmbushur nga Shqipëria dhe shqiptarët gjatë gjithë këtyre viteve kanë konstatuar se detyrat e shtëpisë janë bërë dhe se jemi gati që të hapim negociatat. Kjo nuk do të ndryshoj asgjë Evropës dhe as vendeve të Bashkimit Evropian. Ju jeni ministre e kulturës, si mund të përcaktoni apo të përcaktoni kulturën shqiptare? Shqipëria është një udhkryq gjeografik për pozicionive të geografik, është porta hyrëse e Ballkanit, është një nga vendi më frankofon dhe me që jemi në Francë, vendi më frankofon dhe ju jeni një përfaqësuese dhe nuk jam e vetmja. Ka shumë shqiptarë që flasin shumë mirë frëngjisht dhe është cilësuar si një lëndë gjuhë e kulturës par excellence. Shqipëria bën pjesë në vendet e Ballkanit, ajo karakterizohet nga një originalitet sepse është bashkëjetesa e fejave, nuk kemi pasur kur konflikte për arsye fetare. Pra ju keni tre fe, ortodoks, katolike dhe muslimane, po dhe që bashkëjetojnë në mënyrë ka shumë martesa mikste dhe unë jam një përfaqësuese e tyre. Dhe kjo nuk e pengon as pak jetën e vendit. Pra ka një urë mes Bashkimit Evropian, kultura mund të luajë një rol për stabilitetin dhe për paqen në rajon dhe Shqipëria ka luajtur gjithnjë këtë rol me anë të këtij miksimi të kulturave, nga kjo harmoni e fejve dhe e kulturave ka një rol mjaft special, do të thoja në krahasim me vendet e tjera, dhe që ajo mund ta luajë është duhet ta quaj Franca është në krah të Evropës, në krah të Shqipërisë. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Francës janë shumë speciale. Ne kurrë nuk e kemi ndërprerë marrëdhëniet gjatë gjithë ekzistencës shtetit shqiptar dhe mendoj se ky mekanizëm është kulturor,
politika mund të ndryshojë, ekonomia mund të ndryshojë, por kultura mund të mbetet dhe kjo është një trashëgimi që nuk mund të ndryshojë. Faleminderit zonja Kombaro që ju mbrojtët vetit